Mirëmëngjes, Ilora. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe në programin e mëngjesit. Nuk është hera por, nuk do të jetë as e fundit, sepse në bazë të asaj që ka bën ti dhe aktivitetet të shumta të cilat i ki, përkundër faktit që non disa herë je shumë aktive dhe je shumë në involvume në fushën e poezisë, në fushën e krijimtarisë letrare, që të falenderoj shumë që na jep kaq shumë. Faleminderit edhe gjithmonë kënaqësi me qenë këtu me ju, sidomos me ty. Faleminderit, faleminderit shumë për gjitha këto fjalë. Mum kur e pash titullin 40 e pak, mu kujtu që jemi një mosh. General. Një general. Edhe thash, wow, thash, e pas ka shkryt një libër që i dedikohet nështë të moshës tonë, po të e përshirë edhe vetën këto. A është qashtu që ishe komendu apo jo? Zdyshojnë mendimet edhe në paragjykimet tua, të të njoftë, Milat, është pikresht aja, dhe me thonë, pak, para pak dite i buna 40 e pak, 41, edhe libri i ka 41 poezi, është qëllimisht, dhe me thonë kja, edhe titulli i mbet 40 e pak. A ka qenë mendu me prej ma herët, apo duke rrjet poezia 30, 31, 32? Kur është mendu libri, në fakt, libri si liber, hajde se ndoshta po dënë me më mush mendja me botu një liber, ka qenë 39. Okay. Edhe shkoj 40, erdhë 41, do më dhënë 40 e pak e më zuni me liber. Okay. Nuk është ty ma gjatë, po është mendu, qëllimisht. është mendu qëllimisht. Qka përfshin libri? 41 poezie për mende, po pse është desh Vlora me prit ka gjatë, me shkruj diçka për veten, me adhon vetes një Një knatësi shumë atë modhe shpirtërore në këtë rrasë e monetare, e dim që është shumë e vogël, po pëse është deshë në pritë? Gjonat e bukra zbuhën me pare, gjonat që vinë prej mrendis nuk buhën me pare dhe nuk isha dashtë kur me përzia lirën monetare, me poezi, me gjonat bukra, si që është poezia adin. Mande, poezia dhe është telsi, ndoshta edhe ngurimi për me gërmun këto thelsi e bandë vetën pak, po si duke triumfoja i guximi e ma din që Emerson e ka një shprehje, thot gjithmonë bane ato që i aki frikën atin, unë sigurisht që bona që ato që ja kisha tutën më atë madhe, si kisha me ndu në herë deta e 39 që me pas liber atin, po kure pas që po pëlqehet poezia jeme, kur e pash që po moshna me gërmu në ato thelsit që duhet edhe i dëmë poezia, atër e po vendosa. Kush ta dha një shtytje, se po besej që ka qenë po, shtytje në matë madhe, ma ka dhunë pa diskutim ato nuk muj edhe du me e cekën se cilin rast, se cilin mundësi që mjepet është profesor Primoš Lako. Primoš Lako, njëri letrës, njëri madhe letrës. Unë e quj maestro dhe nuk di ndryshe që shmejtho. Unë e që është edhe i letrës edhe person shumë i mirë. E kemi një enciklopedit gjallë, adena është një erudit që ka një hori cila për shumë gjana, kështu që aji s'ma kalon venin asë njëherë, prej momentit parë kër i ka ledzu poezit e mija, kër është taku me poezit e mija, edhepse ato shkrimet e para kanë qenë pak ma modeste, e ka po që mëj me bo ma shumë edhe gjithmonë më ka nëzitë për ma shumë, gjithmonë më ka thonë ti mundësh është e mirë, për ti mundësh unë e di që mundësh ma shumë, e di, diri sa që erë libri. Erë libri, po e shojmë edhe një hyrje të cilën po parathonja është. Parathonja është, edhe gjithë shka fillëm me një poezit të kushtume qytetit. Prizrenit. Prizrenit, ajde, na falë se është ti në dorën së të qohë. Një poezi kështu të duhe, paka shumë u bo gjatë për mduke që si e në Prizrenë, po prapë se prapë Prizrenit. Ja ma shumë e Prishtinës, ta është se sa e Prizrenit, ja ma shumë e juja, po prapë se prapë është ajo dashnia që nuk moj pa e vendu Prizrenin, nuk kisha mujt me e fillu librin pa poezin. Pa një poezi për Prizrenin. Nashta për Prizrenin ka lindë edhe dashuria për shkrim, a?
Po, ato e kanë vrejt që shërët të mësus të me, adin po ka shku deri aty deri të disa esit shkollës, të aktivitetet shkollës, o nuk muj pa e përmen një fakt që na që se 14 vjeqar kemi nëzirë gazetën e parë në shkollën Prizren, adin shkollës po mendoj, po, kemi qenë një rini, po kemi qenë vitet e 90, do me thonë kemi qenë rini që gjithmonë jemi nga cmu për me bo gjana për te, adin. Edhe që ajo frymë e mdjekje, me siguri. Pastaj vazhdojnë me kujtime fëminis, a? Po. Vazhdojnë me dimnat e fëminis, cilat janë dimnat cilat na i moj men, po fëmit e sotëm pak i përjetojnë. Tonë tjo, po mdhim. Pak i përjetojnë këto dimra të cilat e kemi përjetu. E kemi përjetu na. Në qëfar zhonri të poezis, sepse në spoku në hyrje në ato që mujta me ledzu, jenë ma shumë spirituale, jenë diçka të zemrës, jenë diçka... Ka edhe lirika janë kryesisht, po ka edhe poezi epike, nuk u mujt me ik edhe viteve të 90-ta, sigurisht që temës luftës nuk kom mujt me e ikë, po e kom sjellë në një stil tjetër, do me thonë, për jetimin tem, janë 4 poezi, është një pjesë kronik, një kronik e shkur që e kom sjellë si poezi për kohën e luftës, ma ndë janë 2 poezi për gratë që janë viktima dhune seksuale, edhe një poezi tjetër është kushtue nanave ferdonije, të më thonë gjitha nanave që i kanë fëmijët e zhdukura, familjarë. Me gjithë këto përshkrime, sigurisht se... është edhe ky cikl, të më thonë. Edhe ky cikli, po... E përjetën poezin edhe personalisht ku shkruun, sepse... Po, dere sa nuk kom hin rolin e nanës ferdonije, nuk kom ujtun... Asë nuk i kom marë guzime, në au, ku shë amon me shkrua, dhe më për një ndjenjë, për një përjetëm si të nanave ferdonije, ku shtimisht, po thamë. Po në momentin që kom hi në rolin e saj, e kom përjetu ta manë si një nanë që sa vjetë, do me thonë pretë edhe qatë lajmin që nuk e kam o fëmina, po e pretë. Nuk kom ujtë me shkru, po në momentin ma ndi i shkrimit është diçka që nuk është gjendje reale, ti nuk je atë ku shkru në vend. Nuk je vetja, nuk je vetja, po më ka ndodhë ma ndi që kur është publiku poezia, kur reagimet e njerëzve, ma ndi kom thonë, wow, që pas në bo, atin. Atëherë e kom kuptu që unë pas në dhonë diçka ma tepër se sa kom e ndu. Zakonisht, kur i shkru në këto poezi, a ndodhë që me lonë anash një kohë shumë gjatë, pas taj mi ju rikëty, apo është ajo që del për shpirtit në momentin e caktu? Është gjithë shka nuk muj me shtu vetën, nuk muj me pasë o rarë caktu, nësot du me shkru një poezi, nësër du... Jo, nuk muj. është diçka e momentit, të më vjen, e shkruj, edhe ma ndi mas një kohë me ndoj që unë zdi me shkru, zdi që shëbuna, dhe këta që shëshkru, po mas asaj kohë, ma ndi vjen diçka haloma... Ma serioze, vjen dhe qka haloma e thilë. Kush e lezën poezit e tua të parat? Profesor Primo, Bujari. Bujari është Bure? Po, Bure. Bure. Që mas profesor Primo, s'ti cili me thonë para, adin, po të dy t'i kun pas kratë njëtën ku për dhere jertë kjo liber. Dhere jertë. O, je përmbush tash, po një është ma e shlirë kër dalim këtë poezi në tregë, edhe t'i ofrojët ledu si t'pak marë. Tiri sa irë dhe sot këtu, më duke që atëherë më kapi një faradin ashtu, thash, wow, unë e kumbo liber edhe jam të shku në misjane, pojnë për librin temë. Sot e përjetuva pak ma, se ndoshta festat, e qa për dyjo në keni farë, ma ndi kur doli libri, unë s'kesh heqë në Kosovë, kesh në Athinë. Atje e mora vesh që libri doli për Shtypit. A kështë zhjetë një në përpozive me në lidhu? Cilën e kështë zhjetë që ty të flenë në zemër? E di që su një donë? Unë thashë që dy janë shumë të mira. Ajde, cilën... E kam një poezi, është... Qëpar faqe? 75. Fyshimon me në dhe facit. Dhe të shojmë qëla... A do në me ledzute? Ja, ledzute.
Zoka dal ka dole. T'pon, ha? Opa, që të ndreqën, re. Pesh, më s'li vedhë që unë e ndreqën mikrofonin. A i kemi mirë regjia, mikrofonin? Dhe shpak, ta vënej. Mirë është, ha? Bravo. Se më këtë farë gishti tem. Së mbjen, ma. Nalt. Haj, që shtu, ma se nejtë ndreqën, më s'li vedhë. Super. A filloj? Po, ja fillojna. T'panët. Askush nuk i përket, askujt luz. As ti dit vetë mija, as sunet vetë tua. As na të dy këti shikullë. T'palum të një në luz. T'pashkuqum prej vitës, t'pashkullum prej kohës. Shtrikat në kam basi hirë, largë në i kanë hidhë zarët. T'pakoh jenë a luz. Na nuk nëngjojme të tjiret. Nuk na dele pak tas na për të këni shumë ta. As jepemi, as miremi. Të pa mjaftuem lust, të pa mjaftuem jemi. Të mbrujtum prej drite, dëbuem prej fatit. Këtu hja nuk na do të lumtun. Na as nisemi, as kthehemi. Jemi të vënuem lust. Udhve po e bajmë, udhve po e lam dashnin. Të ndrujtum prej saj, të huajtum prej vetes. Të pa tok jemi lust. Zgripi kemi të nesër me të nteh gremina shtrupat. Të malkuem jemi luz. Na nuk i përkasim as kujt. As ti ne dhe të mija, as unë dit dhe tua. Të pa anë jemi luz. Shumë e bukur. E dhimshme pak. E prekshme. Po... Më duke që si cili mundet me gjithë pak. Si do mos një dit me shi. Milot, e kom kuptu që zakonisht ajo energjia për me shkru poezin vjen të djelave. Të djelave? Kër e ki, kër jo në pushim fëmit, flajnë ma gjatë. Flajnë ma gjatë edhe ti ki ku umor me vetën. Po, e kam poezi ku taman është e përshkru në dritarja e momente që shka qenë. Po, që shka qenë, taman dritarja avullumë, ashtu është e djelë. E kur është shkrujt kjo? Sëpse janë të mledhën andër vite, po besaj edhe... Kjo është shkru tash së fundit, do më tonë pak para se me dojë libri. Shihet ndoshta dhe koncepti edhe thelsia edhe... Po prej të parave është kështu të du. Prej aty në të parave është poezia e Prizrenit kështu të du. Hajde të këshyrim edhe poezin e Prizrenit. Êshtë e gjatë, po ledzoj e ti pak. Mund është vetë qëtë pjesën e parë. Êshtë e gjatë pak. A shkujem? Sa herë të ndjej prej largë, një nula djepi më përkundin, andrave të kahmëshme, për me të pa të praruem. Më ma gjepë së mbas të e, si mbas flutrave, në hap të parë, me shkel fjetë barit njëmë, me më pas ma të bukurin, e matë bardhin zambak, njëmë me stërpi. Njëmën me stërpi? Njëmën me stërpi. Për të bardhet ljëmë? Êshtë pa e ledzu njëherë kështu mirë, është gjuën, pas ka ndiku primë, të te. Po jo, është do me thonë mande veç është perfekcionu redaktori në fakt këtu, Gazber Lajulli, i ka fajet. Po të bërë dhe lëmë. është një, e përmen Zambakën, i përmen Flutrat, i përmen barin e Prizrenit, Kaldërmat, dhe gjithë shka tjetër. Po, është e bukur, mande edhe tronat e shpivet Prizrenit, edhe tjegullat, edhe... Sa bukur kërë. Êshtë pak e gjatë, po kjo ledzohet në të na format e mund shme, nda që mund është me ledzu si lirik. A është afru dikush me përkëthi në Kong? Në Kong jo, po përkëthi me gjuve tjera, tashmove që është përkëthi. është përkëthi, në qëfar cila gjuhë? është përkëthi në gjuhën angleze, poezi, do me thonë janë përkëthi. A ki ledzu kështë që me po qysh është përkëthime, është
përkthej u dhe për shtati. Sfundi, po, sfundi, për shembol, e ka përkthy poezi, nuk ja fali, mos trastis një poezi që është te jetë e pëlqyne për publikut, është jashtë zakonisht gjithandej e pëlqyne. Është një tim që ndoshta nuk është prek ma herët në poezi, të më thonë nuk është falë gjithmonë trastia, po mësë më falë mos trastia, kjo është po që është tema. Edhe ajo është përkthyes fundi prej një mikeshës time shumë të mirë dhe përkthyeses një prej më të mirave që i kemi Vlora Kunoshevcit. Edhe para 2-3 javë ndoshta më lajmëron që poezia është pranuar me u botu me një revistë shumë prestigjioze në Amerikë atje. Po deri në mars nuk del, këtë informate buna publike për herë të parë. Po është përkthyer edhe në gjermanisht, është përkthyer edhe në arabisht. Kom qenë eftune në një festival në Tunizi tash, po për shka që personale nuk mujta më shku, atje janë përkësy dy poezit mija edhe janë botu me sa e dyu në antologjinë e festivalit që... Kështu që Vlora për deportanë edhe jashtë? Gjitha këto ka ndodhë para se me do libri. Para se me do libri. Po. E ki publiku ko pas kohë në Facebook po, ose në revistat e ndryshme? Po, në revista për herë por është publiku një cikëli poezive të mija para vitit të ri në revistën Ils, që botohet në Tiranë prej poetit, gjithashtu një poet shumë i mirë, Recep Shahut, zëtri Recep Shahut. Dhe mësonë edhe ajtë cikëli është botu para se me dalë libri, jam publiku në revista online në portale, po... Tash për më duket vetja ma seriose, pa kam përgjithsi ma tepër, tash që doli libri. Jura, faleminderit shumë që ishe pjesë e Urës 7, dhe ishe paljose këtu poezi, 40 e pak, 40 e një, 40 e një, dëshirojmë jetë shumë gjatë, dhe krimtari shumë gjatë, me kriju shumë, jo me undalë me këtë libër, po kjo e vetëm fillimi për më duket për ti. Kam përgjithsi tash, po më duket vetja që jam garku me një përgjithsi tjetër me libre. Faleminderit shumë. Faleminderit ty, faleminderit që... Edhe për fund, ku mujmë me gjithë libre? Sigurin librarin Dugagjini edhe Artini, me gjithse nuk ka shumë kopje, sepse libre është në mbështetje prej Ministrisë Kulturës, botime, edhe... Ka një tirash caktun? Po, një tirash caktun, nuk e di sa copa janë në për librari, po e di që është tirash i vogin, me siguri që duhet me dalë pëtimi dytë me një. E presim, e presim. Faleminderit shumë Vlora dhe njëherë. Na, po shkujme një kanga, a festim, po shkujme një kanga, po mduke që e kemi zgjedhë dhe maherët, edhe pas taj këtejme në studio, kemi...